Po e sheh bre Bajram ça po bëhet. A pe sheh ça po bëhet në shqy njerëzve. A pe sheh dhe qika ka me nejtë. E moj nona jam. U çudita shumë prej onës që doshti na me nejtë këto. Edhe s'di zemra be mal mu ka bo. A më duket ajo Vlora e qetësu, çka ka ndru, se ajo u kon njeri i trent, veç mos mu kon kërkon a fëmija. A njerëz, se s'po du me fol. Hevë që ju ka bo shpia si nëpër do seriala turk. Pasha zotin me konë të unë, zoni s'kish guxu m'ju nije. Nga Vlora. E di që ju kom ranu. Edhe kanë ndodhë shumë sene, jem pështjellë edhe Kum gabu, jem ngut. Hiç nuk e di se qysh e ke rrit këtë farë Vlorën. Si mos me kon e bi bre? Pse Sadik? Pse Vlora është lakmiqare. Edhe kogja fort shtin spirra në mes njerëzve. Oj Anë, a ke me shku ti me Vlorën atje kur të kryn shkollën? Po, po besoj se s'ka qysh. Ama ma e mira është që ka me ardhë edhe nona me neve. Po më duket që to, më ka bo diçka kqyr be Sadik çka kom qëtu? Jo lloj sen s'paske. Kqyr, kqyr. Po sen s'po shoh. Ku metëm lojnë? Klik do me mra. Kqyr jo, kom... Jo, s'paske, sen, kurgjo. A pe sheh Bajram, a pe sheh ka ma nguc nonën. A je tu pa, ki syte? A je mirë? A ki naj sen? Pse po kon? Sen. S'bon me diti se je e vogël. Po ruju prej njerëzve.